gjatë këtyre viteve. Dhe ne do ta përfaqësojmë këtë alternativë në mënyrë të mëvetshme. Pra nuk bashkëpunojmë në mënyrë qartazi me këto forca politike. Por zgjedhjet lokale të japin një mundësi që ti identitetin tënd dhe alternativën tënde ta përfaqësosh në këshilla bashkiake, pra në atë votën proporcionale, ndërsa në majoritar pastaj ne mund mbledhim të gjithë forcat për të maksimalizuar mundësitë e kandidatëve të opozitës për këtë mënyrë e çani votën e opozitare. Jo, është e kundërta në gjykimin tim. Është e kundërta sepse ne ofrojmë një alternativë tjetër dhe një model tjetër pra. Opozita shqiptare, Partia Demokratike dhe LSI-a 10 vite rresh nuk ka arritur ta mundi Edi Ramën. Mirë, do dalim edhe tek ajo. Sepse gjykimin ton kanë ofruar vetëm situash rotacionin dhe jo një ide tjetër politike. Ne plotësojmë, ne do përpiqemi ta plotësojmë këtë mangësi që ka opozita dhe gjëja që mund ta bëj bashkë ne, pavarësisht se dalim në lista të ndryshme në Këshill Bashkiak dhe në proporcional, gjëja që mund ta bëj bashkë ne është kandidati majoritarit. Nëse do të jetë një i vetëm dhe rrisim shanset e opozitës. Këtu gjasat janë pak.